Oksidi i natriumit, oksidi i magnezit dhe oksidi i aluminit hyjnë në grupin e kristaleve të ngurtë dhe të breshtë. Ata të gjithë janë të karakterizuar me pika të larta të shkrirjes. Kjo ndodh për shkak të ndërlidhjeve të forta ionike që konsolidojnë rrjetat kristalore të këtyre komponimeve. Sa më e lartë ngarkesa elektrike e ioneve individuale, aq më të mëdha forcat tërheqëse mes tyre. Për këtë arsye, oksidi i magnezit ka një pikë më të lartë të shkrirjes se oksidi i natriumit. Ne do të presnim të njëjtin trend edhe në çiftin e komponimeve oksid magnezi dhe oksid alumini. Por në fakt, oksidi i aluminit ka pikën më të ulët të shkrirjes për shkak të një efekti specifik i njohur si polariziteti i ioneve që jep lidhje së aluminit me oksigjenin karakter parcial kovalent. Kristali i oksidit të silicit është një komponim shumë i fort, i cili është më pak i brisht se komponimet ionike. Për shkak të prezencës së lidhjeve të forta kovalente dhe strukturës gjigante të komponimit, pika e tij e shkrirjes është shumë e lartë. Oksidi i fosforit 5, dioksidi i sulfurit dhe trioksidi i sulfurit janë komponime tipike kovalente të karakterizuara me polarizim të dobët të lidhjeve. Si rezultat, pikat e tyre të shkrirjes janë shumë të ulta se të oksideve të tjera. Molekulat dimeri P4O10 janë më të mëdha se molekulat SO2 dhe SO3, kështu që forca tërheqëse midis tyre janë më të forta. Si rezultat, pika e shkrirjes e këtij komponimi është më e lartë se e oksideve të sulfurit. Oksidi i klorit 7 është lëng relativisht stabil në kushte standarde dhe ka veti oksiduese.